Nuk kam mjaftuar vendimi për të suspenduar nga puna disa nga udhëhecësit të minatorëve grevist, por menaxhmenti i Trepças ka vazhduar me format e tjera ndëshkuese. Kur kanë kaluar më shumë se 216 orë të hyrjes në grevë, së fundmi kjo ndërmarrje u ka ndaluar atyre pagesat e meditjeve si dhe shujtat. Të gjithë punonjësit e Trepças të cilët kanë bojkotuar punën, ju ndalohet pagesa për mëdite të rregullta si dhe pagesa për shujtë nga data 24/10/2023. Gjatë zhvillimit të grevës pezullohen detyrime që rrjedhin nga kontrata e punës, duke përfshirë të drejtën në pagesë dhe detyrimin e bindjes për të punuar. Këtë vendime ka quajtur të padrejt sindikata aminatorve të Trepças, për çka kryetari i saj Ibrahim Januzi ka thënë se menaxhmenti po vazhdon hakmarrjen ndaj grevistëve. Është një vendim që dje në është publikuar në faqen të Trepças SA, ku ka marrë vendim menaxhmenti që ti ndaloj me ditjet për gjatë ditëve të grevës, shujtat e ushqimit e gjitha aktorët. Edhe që mendojnë që është një veprim i pa drejt dhe hakmarrës ndaj minatorëve, ndaj grevezve, ndaj aty në cilët po grevojnë. Në ditën e 9 të hyrjes në grev, minatorët e Trepças janë shprehur të vendosur të qëndrojnë në horizontin e 10 deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Ky menaxher ko 2 vjet që është. Ky dihet vetëm ku komë na vizitu ku po dojë dosë sa jeta tu bo. Pas çfarë gjendje jeta? Dorza nuk jeta pas fori. Çizme nuk jeta, veç çizme shkybe. Gjendja jeta shumë e rëndume poshtë. Ky menaxher nuk ja ka di kur me orë sot me këto nuk di me do të më dier se nuk e di ku po dish, nuk e di ku po dojë dosë. Nuk e di çfarë menaxher ky kur nuk vjen me po dier po turë dhe vet. Po çfarë gjendje po dojë dosë shkib. Kjo borë për to. Borë për to është. Po to më vorëm pejtë në qësoj punës që e përnojna, këtë punë e dojna me meshe me shpirtë. Nuk jem na këndër me nalë punën. Do me thonë, na jem me njerë mja fillu punës, mja fillu, po veç le të jep kjo ndërhisjen. Edhe nuk është mirë për menaxherë, për që është si menaxherë, mi kërsu për në tortë, mi kopë mi largu njerëzit pa kur që ishë më pej punë, edhe që tash e ka bo lisën për 150 minator mi jek më pej punë. E që nga fillimi i greves, e deri me tani rrëth 300 minatorve u është përkëtsuar gjendje shëndetësore, për çka kanë kërkuar ndim jeksore. Gjendje minatorve e cila shkon duke u përkëtsuar çdo ditë më shumë ka bërë që këto dy autoambulancat të qëndrojnë para minjeres e Trepças. Me gjithat, ndryshën nga minatorët e Trepças ata të Artanës e Kishnicës, të Mërkurën e kanë ndaluar grevën. Këtë ka bërë të ditur menaxhmenti minjeres e Trepças. Minatorët e Artanës dhe punëtorët e flotacionit në njësinë biznesore minjerat me flotacion Kishnicë dhe Artan, e ndërpresin grevën dhe i rikthehen punës. Vendimi duhur dhe shumë i drejtë nga minatorët dhe punëtorët e Kishnicës dhe Artanës. Minatorët janë futur në grevë me datën 24 tetor, me kërkesën për shkarkimin e menaxhmentit, sigurimet shëndetësore dhe që pagën ta marrin nga data 6 deri me datën 10 të çdo muaji.